1677, vdiq filozofi holandez Baruch de Spinoza, një nga përfaqësuesit më të rëndësishëm dhe më të qënësishëm të filozofisë racionale dhe moniste. Mendimi i tij, i shprehur me punën Kapitale Etika, zhvilloi një ndikim shumë të rëndësishëm në filozofinë evropiane. 1912, lindi Ymer Dishnica, mjek dhe personalitet politik gjithashtu, figure rëndësishme në konferencën e Pezës dhe atë të Mukjes. Në këtë të fundit ai u shpreh pro një fronti kombëtar në luftë dhe krijimin e një shteti pluralist më pas, çka solli dhe fundin e tij si figurë politike. Pas Kongresit të Përmetit u caktua ministri i parë i shëndetësisë në Shqipëri. 1925, botohet numri i parë i The New Yorker, revista amerikane, thuajse e përjavshme, 47 numra në vit, me personazhe, komente, kritika, letërsi, satir, karikatura dhe poezi. Në numrin e fundit të dhjetorit të 2005-s, për shembull, letërsia shqipe u përfaqësua me romanin e shkruar nga Ismail Kadare, Historia e lidhjes së shkrimtarëve shqiptar përballë pasqyrës së një gruaje. 1948, themelohet NASCAR, shoqata kombëtare e aksioneve Auto Racing, kompania amerikane që sankcionon garimin e automjeteve dhe është më e njohura për garat si NASCAR Cup dhe ajo e kamionëve Gender RV. 1953, Francis Crick dhe James Watson zbuluan strukturën e molekulave të ADN-s. Ata arritën të sqarojnë strukturën tridimensionale të ADN-s, falpunës në kristalografin kryer nga Rosalind Franklin dhe Maurice Wilkins. Ata gjithashtu i bazuan përfundimet e tyre në punën e autorëve të tjerë. 1984, ndëron jetë në moshën 78 vjeçare, Mikhail Sholokhov, romancier rus dhe fitues i Nobelit në letërsi në 1965. Ai njihet për shkrimet në lidhje me jetën dhe fatin e kozakëve të Donit gjatë revolucionit rus, luftës civile dhe periudhës së kolektivizimit. Ai gjithashtu mbahet mend për letrën që i drejtoi Stalinit rreth persekutimeve që po boheshin në zonën e Donit. 1999, UNESCO e vendos 21 shkurtin si ditën botërore të gjuhës amtare. Në mbar botën organizohen manifestime, organizime në nivel kombëtar e ndërkombëtar, me qëllim të ruajtjes dhe promovimit të gjuhës amtare.